Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Sot do flasim për Kosovën. Është një temë që nuk shteron kur, për më tepër në ditët e sotme ku kemi një qarkullim lajmesh shumë virulent, ku lider të Shqipërisë shkojnë në Kosovë për të biseduar dhe lider të Kosovës vinë në Tiranë. Në fakt, gjithë skena janë shumë okulte, megjithëse po diskutohen çështje shumë të mëdha, siç është ajo nëse do ndahet apo jo Kosova, nëse do bashkohet apo jo Kosova me Shqipërinë, terri informativ është shumë i madh. Janë në fakt ngjarje të cilat jo shpesh ndodhin në historinë e Europës, mbase është edhe justifikuar. Por neve do përpiqemi që nëpërmjet disa indicjeve të mundemi të krijojmë një hartë se çfarë do ndodhi me Kosovën. A do bëhet Kosova një shtet që njihet nga Serbia, apo do ndahet dhe pjesa që mbetet do t'i bashkohet Shqipërisë? Sa shanse kanë këto për të ndodhur? Gjithashtu, së fundmi, përfaqësuesi Sanxhakut ka deklaruar që kërkon të bashkohet me një Shqipëri të ardhshme. Nuk e dim se sa e vërtet është, por kjo hap një lojë dhe skenar të cilat të rikujtojnë 91-shin në ish Jugosllavi, por me shpresën që nuk do kemi luftë. Për të diskutuar rreth gjithë këtyre temave, po jo vetëm që sapo citova, kam të ftuar një panel të nderuar, po e filloj me zotin Pëllumb Xhufi, ish zëvendësministër i jashtëm dhe historian. Mirësevë, zoti Xhufi. Me profesor Avllon Baçën, akademik, njëkohësisht dhe korespondent për një kohë gjatë i Deutsche Welle. Mirësevë për herë parë tek unë, profesor Baçën. Kam këtu ish ambasadorin ton në Maqedoni, Arben Çejku, por njëkohësisht edhe për një kohë të gjatë diplomat në Kosovë dhe në aparatin e Ministrisë. Mirësevë, zoti Çejku. Dhe gazetarin mikun tim tashmë të përhershëm në këtë studio, por edhe ndër njohësit më të mirë të rajonit, Aleksandër Shiva. Mirësevë. Kam nderin të kem në lidhje me Skype zotin Adri Nurellari, i cili momentalisht është këshilltar i zotit Kadri Veselit, kryetarit të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Mirëserdhe, Adri, kënaqësi që të kam në studio. Mirëmbrëma. Kam gjithashtu zotin Nexhmedin Spahiu në lidhje, gazetar kontrovers në Kosovë. Mirëserdhe, zoti Nexhmedin Spahiu në studion e Arenës. Mirëmbrëma. Shpresoj që regjia dhe na e bëj lidhjen më të mirë me zotin Spahiu. Atëhere, po e filloj me një nxemje, le të themi, të lajmeve të ditës. LDK-ja, pra Lidhja Demokratike e Kosovës, është takuar me vetëvendosjen dhe kanë vendosur disa kushte lidhur me qëndrimet që do mbajnë për bisedimet Kosovë-Serbi. Adri, dua ta filloj me ty. Më tepër duke u nisur nga një listë numrash, a është në gjendje LDK-ja dhe vetëvendosja të bllokojnë bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë? Jo, absolutisht jo. Së pari një mandati i presidentit është mandat i pastër i kushtetues. Ka të pakën 3 përsëritje, po themi, që konfirmojnë të gjë tek ligji për presidentin Neni. Ju lutem pak zëri në sallë, regjia, zëri në sallë. Po, kështu që është i qartë pozicioni i presidentit në kushtetutën e Kosovës, dhe po ashtu shumica aktuale në bashkëpunim me një pjesë të opozitës, tashmë e ka miratuar një ekip negociator. Kështu që në numrat e parlamentit nuk e bllokojnë procesin. As ekipin negociator i pluripartijak, ku marrë pjesë edhe drejtohet nga zoti Shpend Ahmeti, drejtuesi i PSD-s, as presidentin i cili e ka mandatin kushtetues. Kështu që në këtë aspekt numerik LDK-ja dhe vendosja nuk mund bëjnë asgjë. Ata mbledhja e tyre, ku ndërmjet të tjerave ishte kushti që çdo marrëveshje duhet të miratohet me 2/3 e votave, ka shpresa që të gjejë mirë kuptim nga majoranca qeverisë? Majoranca qeverisë është duke propozuar, sidomos në veçantë drejtuesi i kësaj majorancë, drejtuesi i partisë kryesore të majorancës, zoti Veseli, është duke kaluar në një hap më tej akoma, për të dhënë më shumë legjitimitet kësaj marrëveshje, ka kërkuar e propozuar që të kalojë në referendum. Pra t'i japi, si thua, akoma më tepër peshë të zërit popullit duke shmangur ndërmjetësuesit e parlamentit. Që në këtë mënyrë
jo vetëm që do ketë ajo marrëveshje nëse shkruhet, kuptohet, maksimumin e transparencës, por edhe do kaloj e të marrë mirë filli zërin e popullit nëpërmjet një referendumi. Kështu që propozimi për 2/3 është një propozim i panevojshëm në rast. Aq më tepër që kjo është një çështje kushtetuese, kuptimin që ratifikimi i marrëveshjeve është i caktuar tashmë dhe kërkon atë shumicë të cilësuar, kështu që është e kot kjo deklaratë faktikisht. Adri, ka pasur një darkë ku zoti Veseli ka qenë pjesëmarrës, i ka shpëtuar ndonjë fjalë me ty se çau biseduava ja? Nëse kuptohet që unë mund të flas për asnjë fjalë shpëtuar, apo ajo që rëndësishme ishte që të zbutesh i pak tonet edhe të krijojë një frym bashkëpunimi institucional edhe të shmangeshin ato përplasje personale që u humurave herët. Zoti Veseli e ka ripërsëritur disa herë që kjo është çështje tepër e rëndësishme dhe tepër e madhe për vendin që të sabotohet ose dëmtohet prej përplasjeve personale, siç ishin ato që u humurën midis kryeministit dhe presidentit, dhe mendoj se kjo darkë ka shërbyer që të shmangen këtë lloj përplasje egos, po themi, që ka thënë zoti Veseli, dhe të krijohet një klimë më e mirë bashkëpunuese. Ne e pamë andaj që presidenti para se të nisej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shkoi në një takim ku konsultua me kryeministrin, gjë që solli që le të kuptohet që darka kishte efektin e saj pozitiv, duke krijuar një raport më të përgjegjshëm institucional edhe një marrëdhënie më të pranueshme edhe të pëlqyeshme mes aktorëve të vendit. Ju kuptoj. Gjitha këto janë fjalë përgjithshme, nuk na them ndonjë sekret, gjithsesi shpresojmë gjatë emisionit të na thuash ndonjë gjë. Po, profesor. Një pyetje nga profesor Apolloni, aty për juve. Tash këto këmbimet nuk janë pranë vetëm e kryeministit, po e presidentit. Ju mendoni që ka patur transparencë të plotë dhe di çdo kosovar që po bëhet? Së pari njerë, transparenca në negociata nuk ekziston. Në shumicën e rasteve të negociatave për paqe, nuk ka, janë pakta raste ndonjëherë, sepse nuk bëhen negociata me letrat qenë. Kështu që është naivitet të mendohet që negociatat janë bërë të bëhen të hapura me dyert të hapura. Nuk bëhet fjalë për një proces parlamentar, vetëm për një gjë shumë të rëndësishme. Kështu pari, faktikisht në rendin ndërkombëtar, marrëdhënie ndërkombëtare, që me ardhmën e Mitrovicës në Konferencën e Paqes pas lutjes së parë botërore të Parisit, pra, një ndër parimet thelbësore të drejtës ndërkombëtare dhe brenda ndërkombëtare që ai, si thua, promovoi dhe tani është bërë rrugë, është bërë rregull, bërë ligj, është transparenca e marrëveshjeve, pra mosparja e marrëveshjeve të fshehta. Një marrëveshje s'ka akoma, pra nuk kemi ende një marrëveshje, kemi negociata. Ne kemi parë edhe në rastet e vendeve më të problematike se rajoneve problematike si lindje mesme, për themi, negociatat bëhen me dyert të mbyllura, mandej ku ka një marrëveshje bëhet publike dhe shkon në hapat e duhur për të ratifikuar ose për të luzuar. Por ama që të ketë negociata me letra të çelur, pra me letra të hapura, është naivitet sot në marrëdhënie ndërkombëtare. Marrëveshja po, marrëveshja nëse në shkruhet, ende s'kemi marrëveshje. Ajo ka për një marrëveshje. Më sa thonë gjuhën e Machiavellit e ke mësuar mirë, po doja të të pyesja këtë gjë, që këtu ka detajet të cilat me të vërtet janë mund të mos të diskutohen, po ka dhe bloqe, do thot nuk është një gjë e tillë, opinionit e thotë kjo, që gati tallët Kim Mehmeti thotë që Serbia thotë nuk është dakord nga që do të na japi atë Medvegjën e Persevën dhe neve nuk e duam. Do thot këtu do një gjë të tillë. Për mua ka një proverb spanjoll që thot donan mjep të t'jap. Atëre këtu mos dalin një gjë të tillë, sikur vetëm ne do marrim edhe nuk do japim asgjë. Mos prisni nga presidenti si krye negociator që të tregoj se çfarë është e gatshme Kosova të lëshoj, sepse atë pozicion e mbajnë serbët. Domethënë, asnjë edhe në parim në negociatat për paqe, thotë shikoni, një palë nuk e bën publike se çfarë është e gatshme me lëshu, por që s'ka garanci se pra të gjë që ka për të lëshuar, ka për të marrë diçka ekuivalente të lëshme. Po të paktën mund të thotë që do lëshojë, po ja? Jo, po s'ka një marrëveshje. Okej. Adri, një pyetje nga ish ambasadori jon Çeku, për juve. Se pare të përshëndes,
Natyrisht që në cilësinë që je si këshilltar nuk pres përgjigje, po pyetja qëndron në fakt. Para disa ditësh ishte në Tiranë presidenti Thaçi dhe insistoi ta bëte të qartë që nuk do ketë asnjë lloj diskutimi në bisedime për veriun e Kosovës apo për ndryshime të kufive. Ndërkohë, dje në takimin me Këshillin e Marrëdhënieve me Jashtë në Washington, tha që mund të ketë një korrigjim të lehtë, dhe se ka një korrigjim të lehtë për të arritur marrëveshjen edhe kjo le të ndodhë. Kam përshtypjen që ka një lëkundshmëri të qëndrimeve të presidentit dhe kjo në fakt nuk është një pyetje për ju se ju jeni këshilltari i kryetarit të kuvendit, por pyetja me thënë të drejtën mbetet edhe si një shqetësim për mua të paktën. Leo pak të ndalem aty, unë ka punuar për Thaçin në kabinetin e tij për shumë vite më radhë dhe kam ndjekur me vëmendje gjithë deklaratat e tij. Por më lejo ta specifikoj që ai në mënyrë krejt eksplicite dhe ka përsëritur shumë herë që nuk ka për të hequr dhe nuk ka për të vënë pyetje, pra është vije e kuqe negociatave. Një ujmani, për rëndësinë që ka për furnizim me ujë dhe për ftopin e centraleve elektrike të Kosovës, pra ka një rëndësi të jashtëzakonshme në shumë nivele për Kosovën. Ka përmendur Mitrovicën Veriut dhe ka përmendur Trepçën. Pra, ka thënë në mënyrë eksplicite që s'ka për ndryshuar Veriu, por ka thënë këto tre gjëra që po them unë, pra që nuk do vjen negociata kurse si Mitrovica e Veriu, nuk do vjen në negociata Ujmani dhe Trepça. Po vigan skërkat pasaj mbetën, e Leposavicit, nejse. Ju nxirrni deduksionet tuaja të natyrshme, por ai në mënyrë eksplicite ka folur këtë gjë dhe ka përsëritur disa herë. Kam qenë i pranishëm kur ta bëra atë emision faktikisht. Okej, le të shpresojmë që do të qëndroj deri në fund, po nuk mendoj se pastaj serbët janë më të interesuar nëse nuk diskutohen një nga këto tre pika. Gjithsesi, a e kam në linjë zotin Spahiu, Nexhmedin Spahiu? Po, më dëgjoni? Po, zotin Nexhmedin, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Atëherë, nuk e di a na ndoqët në bisedën që patëm me zotin Nurellari. Ju ndoqa, po do të kisha dashur që para se të filloj të flas të distancioni nga një prezantim që më bë. Spahiu kam bërë asnjëherë punën e gazetarit, megjithëse kam drejtuar media edhe në Tiranë edhe në Kosovë, por ti je gazetar është një detyrë në profesion gjithsesi i ladruar, por nuk dua që të më prezantosh në mënyrë të gënjeshtër, sepse nuk e kam bërë asnjëherë punën e gazetarit. E dyta për këtë kontroversë është diçka që mendoj nuk është e kishme që dikush një mysafir në emision të prezentohet në mënyrë të tillë dhe kjo më bëri jashtëzakonisht përshtypje, nuk e prisja. Ndërsa sa përket bisedës, domethënë që po zhvillohet në studio, sigurisht vetë fakti që presidenti ndryshon qendrimin e Juve jeni shprehur diku që bisedimet dikur do jenë me serbët, domethënë. Po si ju duken këto bisedimet aktuale? Po, unë kam thënë që moti që me njëherë pas përfundimit të luftës që bisedimet me Serbinë janë të pashmangshme, që në fund duhet vinju nga ana e Serbisë, kur të çohet para shpallur para dhe në gjithë po kam insistuar që të bëhet ky dialog, fatkeqësisht forca politike në Kosovë kanë hezituar fillimisht madje edhe ato disa qenë kundër, madje edhe kanë demonstruar kundër negociatave, kurse disa që kanë qenë për kanë thënë që nuk është interesi të negociojmë, por na detyrojnë miqtanë ndërkombëtare kështu me radhë. Në fakt unë kam thënë që në fillim të herës bisedimet në Serbi janë interes kombëtar i Kosovës, ato duhet të përmbyllen me një marrëveshje, duhet të ketë një pazar i cili përfundon njohën, sepse por edhe sikur Kosova të jetë anëtare e Kombëve të Bashkuara, siç ishte ta zonë Maqedonia, për vite të tëra problemet me Greqinë e kanë ndaluar prosperitetin Zoti Spahiu, ekonomik
Prandaj, edhe nëse Kosova arrin futet pa njohjen e Serbisë në Kombin e Bashkuar, prapë se prapë ne duhet të bëjmë një marrëveshje me Serbinë. Mirë po, në këtë rast marrëveshja me Serbinë do të na mundsonte që ne të jemi pjesë e Kombeve të Bashkuara. Zoti Spahiu, mendoj që edhe Tajvani nuk është pjesë e Kombeve të Bashkuara dhe nuk ka pasur qeder nga kjo punë. Por opinioni publik në Kosovë, a është pak i paduruar nga kjo status quo dhe kërkon në një farë mënyrë mbylljen e një marrëveshje, qoftë edhe duke lënë një pjesë të territorit? Nuk më mërmenje sepse tani po diskutohet hallat duke mos e njohur veriu në Kosovë, duke thënë nuk mund të thuash të zamë që do japim Leposavicën se japim Trepçën, sepse 3 minjera të Trepçës ndodhen në Leposavicë dhe vetëm njëra minjerë ndodhë në komunës jugore të Mitrovicës. Kështu që të japësh Leposavicën, të mos japësh Trepçën, kjo është një gjë pastaj që nuk shkon. Të japësh zubin po tokun, të zonë, të mos të japësh gazivodën, në qenë e gazivodës, edhe kjo është një gjë që është në kontradikcion. Tani, se një kompromis do jetë, një çmim do ketë. Sigur, faktikisht në këto 20 vite, kur Kosova kishte kohë që të zhvillohej dhe të tregonte viabilitetin e vetë si shtet, ne dëshmuam shumë pak dhe druaj që pazari që tashmë përmendimin tim veç është prerë, do të jetë i keq për Kosovën, jo i favorshëm në çfarëdo rrethone, por ne do të jemi tani 20 vjet pas luftës në një situatë ku do të themi merr ose lër, por nuk kemi një variant, domethënë zero. Nëse ne nuk nënshkruajmë një marrëveshje e cila do të na afrohet, atëherë do të jetë një gjë shumë e keqe për neve, në anën tjetër vetë marrëveshja mund të jetë po ashtu një gjë e keqe. Më lejoni që ta diskutoj edhe me pjesëmarrësit në studio, por mos më shkëpusni nga linja sepse do lidhemi rishtas. Faleminderit. Profesor Xhufi, ju e si e shikoni marrëveshjen? Do më thënë, të gjithë po bien dakord që duhet një marrëveshje. Po ka do dhëna nga opinioni publik që rinia e Kosovës, e cila tashmë ka 20 vjet që jeton në liri, është e lodhur nga ky getoizim që i ka bërë Europa dhe në një farë mënyrë edhe klasa politike gjendet nën presion që të gjejë një rrugë zgjidhje, mos ta shohin vetëm bardhë dhe zi. Ka padyshim një padurim të brendshëm Kosovë. Mbas 20 vjetësh që Kosova është çliruar, gjërat nuk kanë ecur ashtu siç duhet të ecnin. Dhe për fajt të shqiptarëve, po dështojnë si shtet pak a shumë. Shiko, po dështojnë si shtet, të shkojmë ke një shtet tjetër te Bosnjë-Hercegovina që ka 35 vjet që është krijuar apo jo, dhe është një shtet që nuk po ecën. Duket marrëveshja e Daytonit nuk i ka rregulluar gjërat të paktën për një periudhë të dytë. E që ishte e mirë në fillim, po me sa duket nuk ecën. Dhe mos harrojmë ta lidhim problemin edhe me problemin e Bosnjës. Ka një padurim shumë të madhe në Bosnjë, ka investime kolosale që janë bërë, të cilat nuk kanë dhënë rezultat. Kosova po bën vitin e 20, apo ja. Dhe me sa duket ka një ndërhyrje të fuqishme, të cilën e pranojmë, kur themi që Kosova u çlirua në vitin 2000 si rezultati i sakrificave të popullit Kosovës, luftës së QK-s dhe ndërhyrjes së NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tani, unë nuk më do mendja që në këto histori nuk janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat me sa duket kanë vendosur edhe në këtë kohë që ka një president kontrovers, kanë vendosur që problemet në atë që dikur ishte Jugoslavia, apo jo, të zgjidhen dhe është dhënë nga Departamenti i Shtetit, këtu e muaj më parë, ideja që duhet problemet të zgjidhen midis palëve të interesuara, pa ndërhyrje nga jashtë, me marrëveshje dhe me vizion për të ardhmen. Vizioni për të ardhmen, këtu është ajo, më duket që
Neve e harrojmë, kapemi nga këto ndarjet politike që kemi, e kupton, dhe harrojmë që kemi kaluar 20 vjet, mund të kalojnë dhe 20, dhe 30, dhe 20 vjet të tjerë, e kupton, pa bërë hapa konsistente në drejtimin e zhvillimit, integrimit të Kosovës. Kështu që unë nuk e shoh absolutisht këto bisedime me një kapje në front të gjerë të problemeve, të cilat bëjnë në kushte shumë të vështira, ku Rusia nga një anë po ndërhyn. Ju nuk e shikoni që të bëhet në një presion kaq të madh me nxitim? Ka rrezik, po unë besoj që edhe nga krau tjetër, perëndimor, Shtetet Bashkuara, NATO, Bashkimi Evropian, si thuash, e kanë prioritet dhe po e ndjekin situatën. Problemi është që këtu duhet një zgjidhje. Problemi loja jonë, cila do jetë, neve duhet t'i nënshtrojmë këtij presioni që të lidhim sa më shpejt marrëveshjen, apo duhet ta marrim me çizme plumbje? Tani, sa më shpejt thash kaluar 20 vjet. Ju vetë thatë që ka padurim, apo jo, ka pa kënaqësi në Kosovë si kanë hecur gjërat. Vetë gjendja në Kosovë, në politikën e Kosovës, ashtu si dhe në Shqipëri, për këto gjëra nuk ka konvergjencë. Ai dëgjojmë edhe nga komendet, edhe në këtë studio sot dëgjuam, por më duket që abstrahojnë nga ato që janë çështjet kryesore dhe interesi themelor që është, dhe e ngatërojnë këtë problem vërtet shumë të rëndësishëm dhe dramatik, ngatërojnë me problematikat e luftës politike. Unë gjykoj që kjo është mirë të bëhet një marrëveshje e cila të jetë parimore, ku pala shqiptare, kosovare, në rastin konkret, ndryshe nga çka bërë deri tani. Ndryshe ka çka bërë. Të gjitha ato që ka ndodhur mas në 99-ën, të gjitha mbajnë shumë ujë, zgjedhjet, pranimet që nga bisedimet e Vjenës, paketa Tisarit, të cilat kanë krijuar kushtet në vazhdimsi që të krijohen një varg probleme shtesë sot. Kujtoj atë zajednicën e famshme, e cila krijonte një shtet brenda shtetit. Kështu që unë them që këto gjëra mund të zgjidheshin duke qëndruar parimisht në koordinim me aleatët dhe çështja patjetër duhet të zgjidhet. Serbia është partner bashkëbisedues në këto negociata, e dim se çfarë pozicione ka, por natyrisht edhe ajo ka presionet e saj që vijnë nga katër anë. Presioni amerikan, si e shikon Çejku? Deri më tani, Shtetet e Bashkuara kanë mbajtur një qendrim miqësor ndaj Kosovës, dhe është ajo Kosovë që është edhe falë mbështetjes amerikane nga dita e parë. Por në vim të asaj që tha profesor Xhufi, në fakt duhet të sqarojmë edhe një gjë, sepse Kosova nuk ka qenë realisht e pavarur, dhe ne dim që pavarësia e Kosovës ka qenë një pavarësi e kushtëzuar, dhe vetë paketa Tisari në një farë mënyrë ka lënë shumë ato ujërat që përmendni ju dhe ato mos kompetenca dhe mundësi për të vetë qeverisur në nivelet që duhet. Ka patur një kohë të gjatë që misioni ndërkombëtar i Kombeve të Bashkuar e drejtoi Kosovën dhe shumë element të krizës që po mendoni që pala amerikane ka arritur në një pikë ngopje, shikon një shtet dështuar, një shtet problematik? Jo, nuk do të doja ta thonim këtë gjë, sepse ta thuash në këndvështrimin... Asun se thash për Bosnjën. Jo, do më thënë, jo, e kuptoj pozicion këndvështrimin gjusor, por nga këndvështrimi diplomatik, kur thua një shtet i dështuar do thotë që vërtet ai shtet duhet fshirë nga lista, por Kosova ka problemet e veta dhe ka ardhur këtu edhe si pasojë e ngërqeve dhe stërkëmcave dhe problemeve që ka patur midis Bashkimit Evropian, presionit të Rusisë, marrëdhënieve të Rusisë dhe të Bashkimit Evropian, dhe nga ana tjetër edhe zhvillimet mes Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Dhe përpjekja për të gjetur një ekuilibër fuqish edhe në rajonin e Ballkanit kanë sjellë edhe këto pasoja. Kosova ka qenë në tryezën e bisedimeve në fakt, dhe janë 30 e sa marrëveshje që janë nënshkruar me Serbinë, por bilanci i zbatimit në fakt është pothuajse zero për sa i përket Kosovës. Sot gjendemi në kushtet që
Kosova, po jo vetëm Kosova, edhe Serbia është vënë në tryezën për të gjetur zgjidhjen e saj. Serbia në fakt lot një lojë më të madhe, se lot për Serbia, Bosnjën, jo, për mendimin tim Serbia tani është vërtet edhe ajo e vendosur e mbështetur tek muri në një farë mënyrë s'ka ku shkon sepse duhet të zgjedhë midis antarësimit të Bashkimit Evropian dhe perspektivës europiane të saj dhe mbetes në udhkryqjen siç donte Rusia të mbetej Maqedonia. Dhe vizita e presidentit Putin në Serbi në fakt ishte një lloj presioni që Serbia mos të bëj hapa drejt një marrëveshje finale me Kosovën. Ne duhet ta shikojmë nga të gjitha këndvështrimet problemin, jo vetëm nga këndvështrimi shqiptar. Okej. E konsumuar Sander. Unë mendoj se pohimi që duhet biseduar me Serbinë nuk është një profeci, është një detyrim. Është një detyrim që buron nga rrethanat historike dhe natyrisht nga rrethanat e të qenë dy palë që duhet zgjidhni një çështje ekzistenciale për fqinjësinë e tyre, pra kur them fqinjësinë nën kuptoj Kosovën edhe Serbinë, por ka një specifik mendoj. Pse mbahet në shpërgënj Kosova? Sepse janë dy palë shpërgënjesh që e pengojnë Kosovën. Kur them e pengojnë Kosovën nën kuptoj rritjen shtetërore të saj, formësimin e shtetësisë së saj në dimensionin institucional të fjalës. Nuk ka ndodhur kështu me republikat e tjera të ish Jugosllavisë. Dhe në rastin konkret nuk kam parasysh vetëm Bosnjën, por në mënyrë të veçantë unë dua ta përqas me Maqedoninë e Veriut tash. Aq më tepër që në Maqedoni ka një specifik ku ke elementin shtetformues të shqiptarëve. Në Kosovë nuk ke një pakicë që të ketë cilësinë e elementit shtetformues. Dhe në këtë pikpamje ky është një avantazh i madh për Kosovën, nga pikpamje homogjenësisë. Tani në kushtetuta e pengon. Ka dy gjëra. Në këto shpërngënj janë pranuar gjëra që duhet pranuar. Domethënë le themi ai është bërë diskriminim pozitiv i pakicës serbe që e pengon gjithçka. Për ta përfunduar thjesht si konstatim, një ndër shpërgënjtë e fundit që unë në vlerësimin tim e konsideroj përgjegjësi të klasës politike të Kosovës dhe të leadershipit është instalimi dhe institucionalizimi i të ashtu quajturit asociacion të komunave serbe. Një gabim i cili u bën në përgjegjësi të partive të Kosovës, ku në mënyrë të posaçme ka një përgjegjësi, ndonse la një klauzol hapur, ish kryeministri Isa Mustafa, ju dini shumë mirë, ajo u legjitimua në parlament në kohën e mandatit të tij kryeministror. Më duket se kosovarët kështu po i mbajnë, hë bëni dhe këtë se do t'ja u japim, hë bëni dhe këtë se do t'ja u japim. Vetmja klauzol që ka mbetur hapur për këtë gjë dhe mendoj që palët në negociata duhet ta luajnë si kartë të fuqishme, i është lënë e drejta që në rast se ankimohet në gjykatën kushtetuese të Kosovës, kjo mund të zhbëhet. Dhe në moment është kjo kartë duhet lozur, unë nuk e di se si lozur. Ja, është ankimuar dhe janë gjetur në fakt. Dhe unë nuk e di se si po luhet në nivelin e bisedimeve. Po lëshoj dhe Zajed Nicën ka për të mbetur vetëm një lëvere cop një hapësirë toke. Unë jam i sigurt që ju do të shpalosni edhe atë dokumentin informal që po qarkullon për një lloj projekti. Dhe nëse keni vënë re, ka një qasje kështu homogenizimi, 3 komuna që mbajnë edhe toponimin slav në Kosovë, me 3 komunat tona të mbetura në teritorin e Republikës Serbisë, që bëhet fjalë për Preshevën, Medvegjën dhe Bujanovcin. Juve, çfarë mendimi keni për sa i përket këtyre marrëveshjeve, kësaj marrëveshje, është në presion, ka një okultizëm të saj ajo, dhe gjitha kjo a do shërbej? Kjo është pak a shumë e pyetje që mundohet të nxjerr nga Adri, po Adri me sa duket e ka mësuar mirë atë shkollën veneciane të flasë i gjatët më sot asgjë. Të vetëm? Pa dyshim, këshilltarës. Gjermanët kanë këshilltarë në qefët, bile Geheimrate. Mua më duket sigur këto ditë ka filluar, këto 2 ditë e fundit të shpalosët dhe problemi real, që me statusin e trepqes si bën, edhe me përgjigjen shumë të preme që dha Kosovën që është temë e dialogut. Atëherë, çfarë temë dialogu është kjo? Do thotë kemi të bëjmë me një shkëputje të kësaj,
Edhe unë doja të thëjë këtë gjë, doja të thëjë që këtu përdoret nga njëherë korrigjim, nga njëherë këmbim, nga njëherë dhe këtu ka një pagjartësi. Dhe ajo pyetje nga njëherë delegitimim, sikur është vetëm çështje piramidash. Po, për mua ka diçka, do thotë ajo që i bën këto, nuk është ajo që thuhet që u mba kanë të mqefta nga që letrat po luan me një kundërshtar tjetër, po në rast se trept që i takon një pjesë, një emita, 1 milion dhe precedentit, po aq i takon edhe ati njeriu të thjesht, ati shatarit. Edhe këtu dilet në treg, ka dalë në treg një gjë që nuk është vetëm e tia, po është e tërve. Edhe kjo mbajtja okulte e kësaj, mo nuk më duket e drejtë. Edhe tjetër, unë do thëjë këtë gjë, nuk e di përse media tek neve, edhe në Kosovë, përqendrohet tepër tek efekti domino që mund të ketë. Ky efekt domino ne nuk na hyn tepër në punë, se sa bëhet me ta zëm me baskët, me ata tjerët. Ne shikojmë njëherë çka kemi me këtë, çka fitojmë, çka humbasim. Jo, neve nuk përqem hallin e badhën, më thënë të drejtën. Jo, ne jo, po do thot media edhe e ka qarë hallin e baskëve. Jo neve. Unë do thëjë më tepër në këtë gjë, që merë pala, do thëtë ajo që përdor atë fjallën donan, është fjallë e urtë spanjolle që dyje kanë kuptimin më jep të t'japë, atërë do thëtë në këtë mes del, kuptohet ne që duam, që të marim, po nga ana tjetër që do japim. Edhe cilë është, ajo gjë më kryesor, vlera e asaj që do japim. Se nga njëherë këmbim mund quhet edhe po këmbeve një unaz diamante me një fshes, këmbim është edhe kjo. Atëre, unë do doja ndalesha pak më tepër, do thëtë më të qartë edhe në këtë gjë janë serbët, pala serbët, Dacic që ka shpjeguar këtë gjë, edhe gazetari Baton Haxhiu, të cilin unë do të shikoj si një nga krye protagonistët e këtij këmbimit. Ose të paktën do thëtë ndërmjetësi në këtë gjë. Ajo thëtë këtë që veriu i Kosovës është i humbur për ne. Atëre, që do thëtë kjo? Do japim kollashinin e vjetër, se i quajnë atë gjithë pjesën që është andej, me Mitrovicën, me Leposavic, me Zubin Potok, me të Nurellari sa po thanë që nuk diskutohet, Mitrovicën Veriore nuk diskutohet nga presidentit, domethënë nuk do jepet. Nuk diskutohet nga presidenti, po e ka hedh një zar, ka hapur një lojë, tash është hap ajo thesi sharku i Eolit, kanë dalë ernat edhe Odiseja duhet shkojnë në çdo vend të botës për plaset me lloj-lloj magjistare që janë. Po që se më lini, do thëtë, kur në vijat, doja të shpjegoja vlerën reale që ka kjo zonë. Okej, për trepçën do t'ju pyet, sepse kam pasur edhe pyetje nga ndjekësit e emisionit, por duhet të shkëputemi për publicitet. Publicitet lidhemi pas pak. Rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit sërisht me një pyetje për zotin Nurellari. Ku është çështja e taksës 100% të mandrave që vinë nga Serbia dhe nga Bosnia? Ka një qëndrim mur kundra murit kryeministrit Ramush Haradinaj apo propozimi zoti Veseli për një suspendim për 120 ditësh po merr avantazh? Kuptohet që ka pasur një johën pozitiv në Kosovë, sidomos pas një blokadash që u hasën prej Serbisë, edhe prej dy fytyrësie të Serbisë ka një angazhoi ose të angazhoi për po themi normalizimin e marrëdhënieve, nga ana tjetër e bllokonte Kosovën në sa herë që jepte mundësia në ndërkombëtare. Shtoj këtu pastaj edhe trajtimet që ka bërë në kufi diskriminimi i hapur ndaj bizneseve dhe eksporteve të Kosovës. Ka qenë një vendim i vendit Suran në përputhje madje dhe hapësirë që ka cekë. Okej, po, qëndrimi momentalisht, do me thënë, ku jemi? Do ketë një marrëveshje, sepse edhe Shtetet e Bashkuara po bëjnë presion, nuk e kanë marrë kaq lehtë. Edhe Bashkimi Evropian po bën presion. Do ketë një tërheqje të zotit Haradinaj? Ajo që do të theksuar është që presioni nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ardhur për suspendim, pra jo për heqje, por pezullim,
gjë që është përqafuar edhe mbështetur nga Adri Veseli, i cili ka paraqitur një plan të tij për këtë suspendim të përkohshëm 120 ditë kohë, në mënyrë që t'jepet mundësi dialogut, t'jepet mundësi paqes, po themi. Ende nuk ka një mirë kuptim brenda koalicionit qeveritar mbi këtë çështje, po besoj dhe shpresoj se ka për të arritur së shpejti. Për Kosovën, marrëdhënia me Shtetet Bashkuara të Amerikës është tejet e rëndësishme. Është një gjërat kryesore për sa i përket interesit shtetëror, po themi, dhe pavarësisht faktit që ne kemi të drejtë për atë tarifë doganore 100% që kemi vendosur, për hir të interesave shtetërore, besoj se edhe kryeministri do reflektojë edhe do ndryshojë pozicionin. Zoti Spahiu, të kam në linjë? Në optikën tuaj, duhet të vazhdoj mbajtja e taksës 100% nga ana e qeverisë së Kosovës, apo duhet të ketë një lloj marshi tjetër për ne? Tani, vetëmi forum për të detyruar Serbinë për bërë kompromise ishte kjo, që t'i ndalohet rregulli i Kosovës. Do të thotë për të detyruar Serbinë për të njohur Kosovën, ose duhet të dërgojmë avionët që të bombardojnë Beogradin dhe deri të mos ndajmë bomba derisa të bëjnë në Kosovës, ose të i dërgojmë terroristët ta terrorizojmë dhe të gjysh në Beogradin derisa ta pranojnë për këtë gjë dhe por edhe njërën avionët si kemë, e dyta po dërgonim terroristët do armiqësoheshim me gjithë botën dhe nuk na vjen të asgjë as pavarësia shteti. Dhe e treta është po të paguajmë haraç, të japim para ose të japim fitor, të bëjmë promesë që të marrim, ose ta detyrohemi duke i ndaluar tregun e Kosovës. Dhe kjo që ka ndodhur e ka bërë qeveria Haradinaj, por tani sugjerimi atyre që mbajnë peshën kryesore të sedave edhe të pazarit me Serbinë, e që në një mënyrë kanë edhe kredibilitetin moral, por edhe atë faktik, për shkak se ushtria e tyre është ajo që mban Kosovën sovrane, e që është domethënë ushtria e NATO-s, e kur themi NATO, natyrisht të mendojmë në Sloveni, në Rumëni, në Shqipëri. Mund të, zoti, a mund të çoj A mund të çojë në zgjedhjet parakohshme kjo, nëse Haradinaj nuk tërhiqet dhe në krahun tjetër është edhe vetëvendosja me LDK-n? Mund të ketë krejtovarët, mund të si të reagojë klasa politike tjetër. Mund të ndodhë që PDK të tentojë të ndryshojë partnerin e koalicionit, që Haradinaj dhe të merr një tjetër partner koalicioni, por mund të ndodhë që nëse në një rast të tillë Haradinaj armë për shkak nuk detyrohet që domethënë që presidenti si dekretoj ministrat, as në momentin që apo ato, ai në momentin të ndrojnë ministrat kur të dojnë, dhe vetëm me armë për të shkarkuar ministrin është përsim. Kështu që në një tendencë të PDK-s për ta rëzuar qeverinë, ai mund të komplet bëjë koalicion me LDK-n me një kombinim tjetër me PSD-n, edhe nëse ai arrin numrat, do të thotë që t'i ketë 60 vota që mos ta votojnë, domethënë të mos votojnë për rëzimin e qeverisë, ai mund ta bëjë një qeveri edhe pa PDK. Por tani varet domethënë gjithë nga shtatësia e këtyre, nëse do të qëndrojnë bashkë, ose nëse do të përpiqen të argojnë një tjetrin. Kjo është një lloj politike që mund të zhvillohet në Parlamentin e Kosovës dhe mos tani pas që është votuar buxheti dhe është mangur një ngërç. Okej, mos kemi një situatë tjetër, domethënë presidenti Thaçi ka një diskrecion në rast se zot qeveria ai mund të mos provojë një kryeministër të dytë, po më njëherë të dërgoj vendin në zgjedhje, nëse do t'i lëvërtisë atia edhe
të mund të bëndë të këta. Unë do të inkuadrohem në shqosim në temën që biseduhet rreth veriut, sepse këtu po pikën me që disa... Një sekund, zoti, me lejoni që ta shtri edhe në studio. Mirë. Faleminderit. Profesor Xhufi, ju e mendoni taksën 100% të drejtë dhe mendoni që do kemi një përplasje të... Jo, mua më duket është nga ato lëvizjet në që i edhe reaktive, të themi, por që justifikohet nga qëndrimi që ka mbajtur një qeveri e Beogradit për një marrëdhënie krejt të disbalancuar në raport me Kosovën dhe në fushën ekonomike dhe tregtare. E ke njohur Ramush Haradinajn? Ke pasur kontakt me ta? Po, e kam njohur, po. Është ka që kokë derë sa të shkoj deri në fund? Unë nuk besoj, shikoj, e kemi bërë dhe ne, do me thënë, kemi bërë dhe ne, ca gjëra nuk mund të kthesh mbrapsh. Në vitet 90 dhe ne kemi bërë ca marrëveshje me Maqedonin konkretisht, marrëveshje të shkëmbimeve të lira e tjera dhe në mbytën mallat të Maqedonëse. U penduan qeveritarët tanë, po nuk ndalohen. Ato që vjen firmat, edhe për këtë ka firma për këtë raportin e Kosovës me ishë republikat e tjera të Jugosllavisë, të cilat madje e vën Shqipërinë në pozita me Kosovën më të po them disfavorshme se që ka Kosova me Serbinë apo me Malnezi apo dhe me Maqedoninë. Kështu që unë mendoj që ky reagim dha një efekt pozitiv për të dhënë një mesazh që mjaft është mjaft, domethënë kemi bërë gjithçka që na keni thënë, makar dhe Europës sidomos që ka një rol ndonjëherë shumë tolerante në drejtimin e Beogradit dhe e shtrëngon aty ku e gjen më të dobët, si thuash, vidhën. Dhe që do kthehet, padyshim do hiqet dorë, megjithëse kryeministri po insiston edhe me ca lëvizje që duken një çik, edhe me ca deklarata që s'm duken fort diplomatike, për ta kthyer këtë fakt në një fakt të kufirit, të hekurt apo jo, ne jemi, domethënë ai e interpretoi ditën e fundit me sa dëgjova që këtu, si thuash, ne nuk ja kemi mbyllë Serbia, kemi mbyllë Rusisë, me një rol që s'mund të ta luaj, e kupton, dhe por që do ketë një tërheqje dhe çështja do jetë pjesë pasaj edhe e bisedimeve që do të ketë. Tani duket shumë e qartë referuar dhe intervistës së fundit që ka dhënë presidenti Thaçi për zërin e Amerikës lidhur me taksën, ku ai përsërit atë që ka propozuar edhe kryeparlamentari Veseli dhe besoj Adri e ka parasysh që të ketë një pezullim 120 ditësh për taksën. Në fakt, ky është një mekanizëm diplomatik më shumë se sa një mekanizëm për zhvillim ekonomik. Mos është një lëvizje e Haradinaj që do të kalojnë zgjedhjet para kohës, për të tërhequr. Kam përshtypjen që në sensin e masës pati dy përfitime. E para, për të tërhequr vëmendjen ndërkombëtare se gjërat nuk mund të shkojnë kështu gjithmonë në disa favor të Kosovës, dhe është, si thosh, edhe një reagim ndaj bilancit negativ të marrëveshjeve të nënshkruar në Bruksel. Dhe e dyta, natyrisht, për tregun e brendshëm, zoti Haradina me taksën që ka vendosur, ka rritur aksionet e veta politike dhe në një të ardhme me zgjedhje të parakoshme, natyrisht ai e pret një lloj shpërblimi, sepse nëse keni parë... Ndikon në tregun elektoral kosovar? Sigurisht që duket që ndikon, sepse po të keni vënë re tryezet e mbledhjeve është më e madhja që është në Ballkan, ka aq shumë ministra dhe zëvendës ministra, sa më shumë ministra ka patur aq më pak pushtet ka provuar të ketë. Dhe ndoshta nëpërmjet edhe këtyre lloj formash ka arritur që të rikthej interesin elektoral. Në Shqipëri nuk funksionon nacionalizmi. Po këtu jo, por në Kosovë sigurisht ka ndikim. Unë pash ndjek edhe lajmet në fakt ditore në Kosovë ku inspektorët e caktuar të Ministrisë së Financave dhe tregtisë shkojnë në terren për supermarkete për të verifikuar. Pra e gjithë kjo është edhe një lloj, ndoshta edhe një lloj populizmi që Haradinaj po e përdor. Nuk mund të them tani se sa efekte ka dhënë në marrëdhënien ndërkombëtare, këtë ndoshta e dinë më mirë presidenti, kryeministri dhe... Dhe nuk dihet edhe derisa do ta shtyjë pedalen... Kam përshtypjen që një rrugdalje do të ishte deklarimi mbi reciprocitetin. Reciprociteti me Serbinë do të ishte një rrugdalje eficiente, sepse edhe Serbia ndoshta edhe mund ta pranonte një mënyrë të tillë për të vendosur në një balans
të përafërt shkëmbime tregtare dhe edhe masat të tjera të qarkullime. Sandër, akuzën e Dritan Hilit që akuzoi Mogherinin si përkrahëse të Serbisë, si e lexova? Këto janë deklarata në fakt që më shumë po përdoren edhe për konsumin e brendshëm politik të Kosovës. Nuk janë. Unë mendoj që ka dy momentet për cilat duhet i vlerësojmë. Çfarë ka ndodhur në relacionet midis Serbisë dhe Kosovës pas masës preventive për rritjen taksimin 100% të mallrave që hynë në tregun e brendshëm? E kam në këtë prizëm. Politika kosovare ka një presion nga poshtë, ka ardhur në majtë të hundës, janë geto, nuk lëvizin dot. Dhe politikanët po fillojnë dhe po bëjnë dhe këta presion. Taksën 100% që ju përkrahani Serbinë, a thua do jetë rezultative kjo në... Unë mendoj që po, do t'jetë, sepse duhet kuptojmë një gjë. Vetë serbët kanë një nervozizëm me serbët e Kosovës. A e dini që nuk janë lajme të vogla ato që vetë pala serbe ka arrestuar disa shteta serb të Kosovës, madje dhe i pengon? Se ju ka ardhur majtë hundës... Pa dyshim. E dyta, unë mendoj që kjo është një masë që në mënyrën më efektive e rritë reciprocitetin bilateral. Jep dinjitet klasës politike. Është gjia me shëmtuar që Serbia zyrtare i detyron shtetasit serb të Kosovës që sa hynë në teritorin administrativ të saj, pra që dalin nga territori, heqin targat e Kosovës dhe vendosin targat e dikurshme, që është një hipokrizi, që është një nga gjestet më të shëmtuara në të drejtën e lëvizjes dhe të shenjimit. Po, Vučić, e shikoni pak të zbutur juve mbas të presioneve? Ka presion. Vučić duket që është futur në platformën e negocimit. Është në mënyrë përsëritse, në mediumet e Serbisë ai është deklaruar që ne tashmë Kosovën nuk e kemi nën kontroll, nuk është më një pjesë që kemi ndonjë pushtet të drejtë për drejtë për kontrollin dhe ne vetëm e influencojmë në mënyrë penguese, por nuk kemi asnjë kapacitet për ta ndikuar në mënyrë zhvilluese. Kjo është një deklaratë që është bërë. Dhe këtu ka parasysh edhe shpërgën që unë e përmenda atë të asociacionit. Çfarë ndodh, sepse unë ndjek me shumë vëmendje raportimet që bën nga pakica serbe në Kosovë. Ka 3 rryma brenda pakicës serbe në Kosovë, që ndajnë qëndrime të ndryshme për aspektet pragmatiste ditore, qëndrime të ndryshme për perspektivën e të qenit aty apo të shpërnguljes së tyre në një territor emigrimi. Ka një problematik tjetër që të gjendet një modus vivendi për ndërtuar në mënyrë institucionale bashkëjetesën dhe përfaqësimin. Janë 3 rryma që ekzistojnë brenda pakicës serbe në Kosovë. Profesor Baçan, një opcioni juaj. Unë jam dakord me Albin Kurtin që thot pak e çuditshme, thot nuk e di a duhet vënë ajo, po kurse si nuk duhet hek. Me këtë lëvizje duke sikur Europa deri tash mendonte që Kosova nuk ka asgjë në dorë, edhe këtu për seder të paktën do thot doli kjo gjë dhe në sy të kosovarit do thjesht neve kemi ato tonat edhe mund t'ja themi jo edhe këtij tjetrit. Se deri tash do thot është bolla në përkëmbër edhe bolla për krahor qoftë nga ajo zonja Mogherini, qoftë nga tjerët, duke sigur ky është fëmija e llasuar dhe Kosova që ka hequr gjithë ato viktima 15.000 të varar, që ka fajtori i dhe 20.000 ka dhunuara. 14.000 janë të zhdukur në mos. Tash këtu ka një gjë, unë kam parë ato sifrat e tregtisë që kanë këta, është $500 milion pagasun, do thotë diku ke 400.000 euro. Atëre fitimet nga kjo, po të marrin fitimin normal 15%, janë diku ke 50 milion euro. Atëherë do thëtë këtu në këtë gjë kemi diçka që t'i bëj letër Trumpi edhe të kryeministit tonë edhe ati tjetërit, merreni zgjidheni. Atëherë këtu kuptohet do thëtë që këta janë fëmijë të përkëdhelën një, po e dyta, din të viktimizohen, si puna grave që viktimizohen shumë kollaj, edhe këta po të njëjtën gjë kanë, do thëtë këta thënë ne jemi viktima, do thëtë pavarësisht se kanë mbytur kaq njerëz, kanë përdhunuar kaq femër, atëherë këta heqin viktimën, do thëtë aja vlen që një president i Shtetet Bashkuara merret me 50 milion euro fitime ose këto gjëra. Për mua, ata kanë bërë mirë që kanë nxjerrë këtë gjë, ndoshta ajo zgjidhja do të ishte tamam kjo suspendimi për një kohë, 120 ditë ose më pak,
është një lloj dali me nder nga procesi. Po njëkohësisht i ka dhënë një mesazh që nuk jemi qëllim. Okej. Publicitet dhe pas pak do flasim për atë që realisht mund të ndodhë. Do flasim për trepçen, sa i kushton Kosovës nëse lë trepçen. Do flasim për gazivodën ose ujmanin, sepse gjysma e Kosovës mbetet pa ujë nëse ujmani i kalon Serbisë. Dhe për asetet të tjera, tokat të tjera të cilat mendohen që mund të shkëmbehen dhe sa ndikojnë. Pas pak, publicitet. Rikthehemi në pjesën e tretë për të folur konkretisht. Në fakt, profesor Apollon Baçe ka nxjerrë edhe disa shifra për sa i përket minierës së Mitrovicës. Ka një lloj, le të themi, legjende urbane, sikur është le të themi miniera më e madhe që mund të mbaj Europën me minerale, po sa e vërtet është. Profesor Baçe, cilat janë rezervat reale të Mitrovicës? Këta pata bërë një artikull në atë kohë, Mitrovica më në mërë, e kishte titullin dhe më kujtohet tamam e kur kaloj të urën që për ironi është ura Shën Dimitrit, është Shën Dimitri sa ju shënte që shpëtoi atë Bizantin nga Slavët, Selanikun që të mos vinte. Tash është kthyer në të kundërtën e asaj. Paka shumë janë shifrat të cilët u pata mbledh që në atë kohë, vetëm më lejoni pak diçka që duket sikur nuk ka kuptim, është i vetmi vend në botë që puqen 3 platforma kontinentale për plasën me njëri tjetrin, dhe fillon kjo që nga Shëngjini mbaron diku ke Mitrovica. Kjo në gjeologji dhe gjeografi njihet me emrin defekti Pejs, cila është pasoja, çarje e tokës komplet, janë ato bjeskët e nëmëna që i quajnë, edhe profesor, kalojmë në shifra. Ta lëm gjeologjinë. Jo, kalova ke kjo, erupcione vulkanike shumë forta, edhe kjo ka kriju atë që është kollasimi i vjetër që rreth Trepçës. Në luftën e dytë, gjermanët e bashkuan Kosovën me Shqipërinë, ajo që quhet do thotë gjë e Kosovë, Shqipëria e Madhe, por kjo ngeli krahina e Mitrovicës, ngeli dharën direkt nga Wehrmachti, bile një farë kohë ka qenë edhe nga Hitleri. Cila është arsye, nuk e dini këtë, po 45% e plumbit gjerman do thotë qoftë ke nëndesët që ishin të kualitetit shumë të lartë, duhet plumbi me argjend, si e ka Mitrovica, të gjithë ato fishekët që iknin në ajër, edhe gjyllet që fishkollenin vinin nga Mitrovica, do thotë 45% të industrisë gjermane luftës e bënde Mitrovica. Në korrik të vitit 98, New York Timesi, po përdor fjalët e tjerëve, që të mos dukem subjektiv, ka një artikull me titullin Lufta në Kosovë është lufta për Mitrovicën, kuvetin e Europës, akoma pa filluar lufta. Independenti e ndjek me datën 21 korrik me shkrimin shkaku real përse Kosova është kaq e shtrenjtë për Milosevicin. Po pasuria e saj, për çfarë bëhet fjalë? Më lejo edhe një minutë. Na humbet ritmi, profesor, të lutem. Do më thënë, ju keni disa shifra këtu, ku flitet për 80 lloje mineralesh, do më thënë, të cilat janë. Ka do ishte kjo fjalia që do flisëm, ka gjatë sa foleti. Artikulli përmbyllet me fjalët Lamtomir Manasire Kisa, Vareza Mozaik Ortodoks, Lamtomir o Kosovë Djepës Pjordnori Historike Serbe, to thellë minierë në Trepçës që ndron vlera provincës së rrezikshme të Milosevicit. Pasoria më e pasën e pasorive të palujshme të Ballkanit, thesari më i çmuar serb. Profesor, ishte shumë i gjatë, profesor. Të lutem shifrat. Okej. Atëra, pyetja që shtron ky është Kosova thotë ku Serbisë ju thë gërbisë ta mundi dorëzohet qytetarëve, po ai hiqet dorë nga Trepça. Atëra, shifrat janë këto. Bazuar në librin e Paul Stewart, The Trepça Mining Complex. 80 lloj minerale, 3/4 të tabelës së Mendelejevit, lantanide, kobalt, kadmium, tek argjendi ari, 60 milion ton plumb që janë 150 miliard dollar, 20 milion ton zink që janë 120 miliard dollar, 50.000 ton argjend që janë 30 miliard dollar. Shtuar mineralet dhe kristalet, vlera e saj që të shmuar është 500 miliard
dollar. Sa? 500 miliard. Do thot nuk është vlerë e vogël edhe ta bia dhe ata kanë drejt cilët që ka thënë Edith Dorhami. Po. 120 vjetë për para, Edith Dorhami që viziton Mitrovicën, thot fjalë profetike, thot Mitrovicë është eshka që do të japë flakën fuqisë barutit evropiane. Okej, Nurellari, në miniera në Mitrovicë, ku ndodhet, në pjesën serbe a në pjesën shqiptare? Pjesërisht në veri të Mitrovicës. Por, para se me hyte për të folur pak për Trepshën, mendoj se nga biseda jo me herë humbi një element i rëndësishëm, cili është interesi i Kosovës në një marrëveshje, kur ju e përmendet nuk u shtjelluam sa duhet, dhe duhet të thënë që për Kosovën është jashtëzakonisht e rëndësishme. Nurellari, të lutem, dua të rimën tepër meqense po flas për Trepshën. Trepçja administrohet momentalisht nga qeveria e Kosovës? Është pjesërisht është e administruar nga qeveria e Kosovës, ka edhe një repart që është në veri, që është gjysmë autonom, por është jashtë funksionit në pjesën më të madhe të saj, dhe një punonësit nuk është se po funksionon me kapacitete plota. Por duhet theksuar që Trepsha asesi dhe kursesi nuk do jetë pjesë e një marrëveshje, sepse është përcaktuar pjesë e marrëveshjes kam frikë se duhet të jetë, sepse galeritë të Trepçës, ju lutem, galeritë të Trepçës kalojnë nën territorin e Serbisë aktual që nuk vjen në diskutim. Kështu që besoj që ka për qenë pjesë e diskutimit Trepçja. Jo, nuk është e vërtet. Madje mund të them që atë kompleks industrial ka një pjesë të mirë që ndodhet, për shembull Zveçan është shkritoria ose që është kryesorja, po themi, dhe ajo ashtu kështu duhet bërë nga e para, por për sa i përket rezervave minerale, ato janë kryesisht në pjesë tjetër të Kosovës. Mund thuhet që në 3 komunat e veriut, po themi, që janë me shumicë dërmuese serbe, gjendet vetëm 6% të rezervave minerale të Kosovës. Shumica ndodhet në rrethinat e Mitrovicës dhe më në jug. Në një ndarje hipotetike, do të thonë Trepsha i mbetet Shqipërisë, Kosovës. Unë tregova pak më herët që e theksuar disa herë nga presidenti, Trepsha nuk vjet kurse si në diskutim, dhe nuk besoj se do ketë një marrëveshje e cila do e përfshinte Trepshën në të ujdi, sepse ajo nuk do kalonte as në parlament, as në votën e popullit. Për popullin e Kosovës, Trepsha është jashtëzakonisht e rëndësishme, ka qenë një ndër nyjet e veprimtarive politike dhe rezistencës ndaj okupimit serb dhe represimit. E dim, e mbaj mend grevat në galeritë të minatorëve, po ka kaluar kaq shumë kohë që atëherë. Jo, pa asnjëri, unë asiguroj edhe sot, asnjëri nuk do ishte i çmendur që të firmoste një marrëveshje e cila do lëshonte Trepshën, sepse emra kurse si nuk ishte për të kaluar në Kosovë. Timi i Trepshën vetvete nuk më duket e vendit, sepse as që është shtruar në një tavolinë, kjo u palli nga reagimi i shumë politikanëve të Kosovës edhe përfaqësues shoqërisë civile e mediave ndaj gafës që bëri zëdhënësia e shtypit Bashkimit Evropian, që përmendi Trepshën, nga e cila fatmirësisht ajo sot u zmbraps dhe ndryshoi pozicionin e saj për sa përket Trepshës. Më thonë që Trepçja është përmendur nga Mogherini sot dhe ka kërkuar të jetë pjesë e marrëveshjes. Ka thënë nuk e përcaktojmë ne kush vihet në tryez. Pikërisht, kjo është ndryshimi i pozicionit të Mogherinit. Pra nuk ka një lloj zbrapse, po themi nga ajo djeshme, por prapse prapë unë e them me përgjegjësi të plotë që asnjëri në Kosovë nuk do merrte përsipër të firmosë një marrëveshje e cila vinte Trepshën në pikpyetje. Sepse marrëveshja se si nuk do kalonte. Të merrem vetë, çfarë do të nënshkruaj presidenti do duhet të kalojë në parlament edhe në megjasën e referendum për të marrë një legjitimitet edhe që të ratifikohet dhe të marrë pesh dhe vlerë marrëveshja. Kjo gjë s'ka për të kaluar kurrë, kështu që nuk do kishte një njerëz që të firmosë një marrëveshje e cila mandej nuk do miratohej nga populli. Duke mirëkuptuar gjithë to që tha Adri, në fakt ka një zhvillim që ka ndryshim qëndrimesh nga kreu i shtetit. E para kemi patur një qëndrim që nuk ka diskutim
për territorin e Kosovës. Pra Kosova nuk diskutohet as sovraniteti, as integriteti territorial. Dhe vim në pikën që po, do ketë një diskutim dhe vetë presidenti thotë që do ketë një ndryshim të lehtë të kufive, apo jo. Nga ana tjetër, Adri tha me të drejtë që në negociata nuk tregohen përpjekjet apo tezat që ofrohen në bisedime, por kjo është në kontradiksion me atë që thot presidenti Thaçi, që thot nuk do diskutohet Trepça, nuk do diskutohet Ujmani, nuk do diskutohet kjo, nuk do diskutohet kjo. Pra, në një farë mënyrë ai po e hap paketën mbi cilën do diskutohet. Dhe shqetësimi im është që në negociata me palën serbe, mos ne po nxitojmë pak më shpejt për të treguar disa kufi që nesër mund t'i lëvizim në tryezën e bisedimeve. A është pak e parakoshme përdesa nuk janë ulur palët në bisedime që ne të themi deri ku mund të ndryshoj kufiri, sepse gradualisht ne po tregojmë se deri ku mund të lëshojmë, por fal presionin ndërkombëtar. Çfarë ndryshimesh mund të kemi ne? Unë mendoj se është shumë shpejt që po vendosen disa piketa në tryezën e bisedimeve të cilat ende nuk kanë filluar dhe pala serbe akoma nuk po tregon asgjë. Keni vënë re që serbët deri tani asgjë nuk kanë ofruar nga platforma e tyre, ndërkohë që ne fillojmë edhe kemi bërë edhe disa piketa të bisedimeve që do zhvillon, të paketës që do të diskutohet. Pra, mua më duket që nuk do jetë shumë produktive kjo në bisedimet të ardhshme nëse ne fillojmë duke vendosur disa piketa ose disa vija të kuqa apo disa vija blu. Është shumë e shpejt. Ujmani dhe Trepça janë çështje kardinale dhe mua më duket që është pozitive që i bëhet e qartë edhe komunitetin ndërkombëtar, ne nga këto nuk lëvizim. Nga këto dy pika nuk lëvizim, e tjerat... Shiko, ne kemi thënë që edhe për çështje tjera nuk lëvizim, profesor, por fakti është që ne kemi lëvizim nga gjëra shumë më të mëdha. Ne po lëvizim nga paketa Atisari. Ne po prekim Kushtetutën e Kosovës. Pra, ne po krijojmë precedentin e ndryshimit. Në momentin që ulesh në tryezë bisedimesh dhe krijon precedentin e ndryshimit, precedenti nuk ka rëndësi pastaj është 1 kilometër në terren apo është 10 kilometra në terren. Po bisedojmë ndryshim. Apo është bisedojmë ndryshim se ne po lëm, ne shohim vetëm këtë veri, por nuk deri tani s'po shohim këtë pjesën tjetër të Preshevës, ë? Kemi një precedent. Çfarë do jetë Presheva mbas 20 vjetësh? Presheve çfarë do ishte? Çfarë do jetë Medvegja? Ne nuk e dim akoma, përdoret Presheva. Më fal, po përdoret Presheva si presion për negociatat apo është pjesë e paketës? Sepse duhet kemi parasysh. Dakord? Duhet t'i përcaktojmë. Nëse fillojmë t'i përcaktojmë, atëherë duhet t'i përcaktojmë çështjet. Po duhet parë në tërësi e punë. Po, por nuk tani më intereson Presheva apo Zveçani? Falni sekondë, kjo është çështje shumë sensitive. Dhe nuk mund të ketë politizim të diplomacisë deri në ekstrem, edhe deri në populizëm. Këtu nuk mund të ketë abuzime me interesat e Kosovës. Unë jam shumë kushtet. Ka një precedent Kosova të përgjimit të kufive, e ka në marrëveshjen e demarkacionit me Maqedoninë. Maqedonia në 2 mishin, duke ndjerë frikën e kalimit të forcat UÇK-s në territor të vet, bëri marrëveshje me Jugosllavinë asaj kohe, e cila brenda 2044 se kishte drejtën sovrane, po themi, në brenda komunitetit ndërkombëtar për territorin e Kosovës. Dhe një marrëveshje e cila u regjistrua në sekretariatin e sekretarit të OKB-s si marrëveshje e vlefshme për ndryshimin e territorit midis Jugosllavisë, po themi, dhe Maqedonisë, ku duke ndryshuar dhe duke thelluar, si thua, futjen e territorit të Maqedonisë duke kafshuar një pjesë të territorit të Kosovës. Këtë marrëveshje Kosova nuk e njohu dhe e kundërshtoi, mirë, por kjo marrëveshje tashmë ishte e regjistruar dhe pranuar në OKB. Dhe në atë rast, bëhet për zonën Debeldes, afër Tanushevcit, në atë rast hym në kompromis me qeverinë e Maqedonisë për të gjetur një rrugë të ndërmjetme, ku ne mos ta pranonim atë lloj zhvendosje që i bëri kjo marrëveshje territorit dhe kufirit me Kosovën, por ram dakord me ndryshu dhe me korrigjues, po themi, dhe me shkëmbyt disa prej pjesëve. Pra kemi një lloj kompromisi që Kosova nuk ishte mundësi që ta impononte plotësisht kufirin e 74-s për shkak të marrëveshjes së 2 mishit, që ishte njohur ndërkombëtarisht, dhe u morëm vesh, korrigjuam zonën e Debeldes, ku një pjesë e tokës u la atje dhe një pjesë u kalua këtej. Pra nuk u njohej plot marrëveshja mes Jugosllavisë dhe Maqedonisë. E them që ne kemi bërë të këtij lloji, që nuk është kemi një precedent ekzistues në rastin e demarkacionit të kufirit me Maqedoninë. Po, profesor Xhufi.
Juve si e mendoni? Tani, unë gjykoj që e hapa pak më përpara këtë çështjen që mos harrojmë që kemi dhe një pjesë trevave shqiptare që ndodhen lindje, pra 3 krahinat e njohura të Preshevës, Medvegjës, Bujanovcit, po sigurisht, trendi është shumë shqetësues, ka një zbrazje të popullsisë nga kushtet që krijojnë serbët aty me presion ushtarak, administrativ, policor e të tjera dhe tendenca është për tu zbrazur. Dhe unë gjykoj që kur bëhet fjalë për shkëmbim territori apo korrektim, siç e tha presidenti, korrektimet lehta të kufirit, unë shpresoj shumë që kjo zonë të përfshihet në kufirin e Kosovës, qofse do shkoj çështja deri në lëvizje të tilla, se ne flasim, apo jo, nuk kemi asnjë draf marrëveshje, po flasim me atë çfarë flitet në një diskrecion që lëshojnë vetë qeveritarët e Kosovës. Dhe duhet të jemi realist, po kthehem tani në kufirin verior. Tani, keqardhja që ajo që në qershor të vitit 1999, trupat e UÇK-s nuk arritën të hidheshin, sepse u futën padyshim francezët, por rezistuan, të themi, edhe popullsia serbe aty, dhe në këto 20 vjet, aty ka ndodhur një spastrim etnik i vërtet. Dhe ata shqiptar, po them dhe në zonat e Leposavikit që ishin disa fshatra e tjera, ato janë zbrazur, dhe Mitrovica, të themi çik që është Mitrovica sot? Mitrovica sot është një vatër e agresivitetit serb, e nacionalizmit serb, e organizatave të krimit, të trafikut, Shqiponjët e barkut. Të gjithë... Edhe ta përcaktojmë me Mitrovicën Veriore, se Mitrovicën... është një veriut. Është hibrid. Po jo, e drejt, po them... Sa kilometra katror janë në Mitrovicë? Sigurisht, unë shiko... 500 kilometra katror. Tani Mitrovicë Veriut është një pjesë e mirë e popullsisë serbe që është zhvendosur aty. Janë të gjithë antarët e forcave të armatosura, të policisë serbe. Nuk Kanë qenë trupat e arkanit atje. Tani, Kosova prej Mitrovicës e Veriut aktualisht ka probleme. Probleme kemi dhe ne, madje. Andaj nisin të gjitha ato probleme, që nga i mielli që themi ne, që mielli i kafshëve, të gjitha qendrat janë Mitrovicën e Veriut. Nga nisin dhe krimet, edhe, po them edhe veprimtaritë e shpionazhit, të sabotimit, lidhjet e dyshimta midis bizneseve, apo bizneseve në Kosovë, po dhe në Shqipëri, po them, aty janë përqendruar të gjitha në Mitrovicën e Veriut. Unë Mitrovicën e shoh si një koncentrat problemesh, jo vetëm për Kosovën, por dhe për Shqipërinë, madje edhe për Serbinë, si ishte apo jo. Unë jam i bindur dhe kam thënë që ajo Mitrovicë e Veriut do kthehet një problem të madh për vetë. Dhe si do mendoni që do jetë një zgjidhje për ta hequr një çibande për t'ia lënë Serbisë, apo do bëhet pjesa politike? Unë duke gjykuar nga ato që janë folur, e kupton, e shoh në qoftë se do të ketë një ndrim të tillë do isha realisht. Lije Mitrovicë e Veriut dhe të merrej Presheva, Lugina e Preshevës. Ju do ishte në fund të Unë do t'isha duke parë çik edhe në kuptim afatgjat, thash, ajo. Ndërkohë, me atë do zgjidhet edhe një problem, ajo që tha me Zajednicës. Se aty është përqendrimi më i madh, aty ka nisur dhe Zajednica, aty do krijohen dhe ato parlamenti, kushtetuta e serbëve të Kosovës, e gudiu në qeveria e serbëve të Kosovës, gjithçka që ju vra politikani Ivanović u vra. Me Mitrovicën e Veriut, ikën dhe Trepça dhe Ujmani? Jo, nuk më ta them këtë. Këto janë dy çështje të ndara. Ujmani me Mitrovicën. Jo, edhe për t'ia shpjeguar njerëzve shqiptarëve. Unë mendoj ndodhen në territorin e Mitrovicës së Veriut. Janë në atë pjesë të komunës janë. Në atë për kraj janë.
Por, shiko, ato janë, unë mendoj, personalisht mendoj që gjithë çështja për këtë bëhet. Dhe ne mos u shem iluzionin që unë nuk i besoj shumë pohimit zyrtar që nuk diskutohet Mitrovica. Se betejë për atë po bëhet. Dhe unë jam dakord me qasjen le themi ekonomike që i bëri profesor Apolloni. Trepçe. Po pikërisht për atë. Prandaj është një çështje që nuk është futur në pashmangshmërisht në epicentër të negocimeve. Nurellari sapo tha që nuk është më efektive. Tani ajo është gjuhë e drunjtë e këshilltarit. Unë po them se si e lexojmë ne realitetin. Dhe si u thon italianët dentro la notizia. Tamam, kështu, aty ka interesa geostrategjike dhe geopolitike dhe geoekonomike. Janë të trija së bashku që ngjizen tek çështja e Trepçës. Nuk është çështja e popullsisë, se popullsitë aty kanë lvizur. Sikundër vërtet kanë ikur, por edhe ka pas rikthime të shqiptarëve në zonën e Mitrovicës. Tani aktualisht vërtet kanë ikur të ashtu quajtura të rojet e urrës. Aty janë segmentet të botës së krimit, të cilat janë të lidhura me oligarkët serbë të ekonomisë. Desha vetëm të kujtoj një gjë. Që aty ka edhe rusë gjën aty. Nga fillimi. Se do ta themi këtë gjë. Po janë vullnetarë që kanë qenë. Nga fillimi i emisionit përmendet Sanxhakun. Në fakt, një nga problemet e gjeostrategjistëve serbë është edhe lidhja që mund të krijohet mes shqiptarëve të Kosovës dhe Sanxhakut, nëse Mitrovica përfundimisht mbetet pjesë e Kosovës. Do doja ta diskutonin pak më gjatë. Por ndoshta ka nevojë për një argumentim pak më të gjerë për efektin dhe ndikimin që mund të ketë reagimi i Sanxhakut në qëndrimet në Kosovë. Në gjitha momentet historike të 100 vjetëve të fundit, sa herë ka pasur insinuata politike dhe zhvillime politike në relacionet shqiptaro-serbe në Kosovë, ka pasur reagim dhe ka qenë një lloj impakti, kontrapukti, edhe përmes reagimeve që ngjasin në përpjekjet e Serbisë për të vendosur kufirin tek lumi Ibër, në fakt janë përpjekje për të larguar problemin e Sanxhakut sa më larg gjeografikisht. Absolutisht territoriale Sanxhak-Kosovë. Absolutisht po, kjo është një shqetësim shumë i madh i të gjithë atyre që merren me analizën e problemeve të brendshme të Serbisë, e cila nuk ka pak probleme. Realisht edhe në raport me Kosovën, por edhe në raport me pjesë tjera, siç është Sanxhaku, apo për të mos thënë Vojvodina, pjesë tjera, Serbia nuk është, e di që nuk është ajo që ka qenë, por në qoftë se e lëni korridor të lirë në këtë pjesë, atëherë në një periudhë prej 20-30 vjetësh e di shumë mirë që marrëdhënia e natyrshme që përmendi Sandri këtu do të jetë e tillë që do të fuqizojë këtë pjesë të... Sanxhaku ka shumë element shqiptar? Që ka një rigjallërim të indit shqiptar. Janë muslimani. Po janë musliman. Po muslimani thonë vetëm nga halli. Jo, nuk kanë filluar pas çlirimit të Kosovës, ka një ndryshim të qasjes së shqiptarëve në Imami i Sanxhakut është dhe deputet në parlamentin e Serbisë. Është njeri me potenciale ekonomike. Është njeri me lidhje të fuqishme në Kosovën lindore që ne i themi Lugina e Preshevës. Ka reagime, ka interesim. Unë jam gazetar dhe kam kontakte me gazetarët e Sanxhakut. Është një energji. Duhet ja se ma kërkon prapë fjalën zoti Spahiu. Zoti Nexhmedin. Këtë mund ta pyesim, zoti Spahiu e një më mirë çështjen e Sanxhakut. Më thoni. Mendoj, isha vetëm ta përmirësoj një fakti që tha Nurellari vetë asaj galerive të Trepçës në fakt galeritë të Trepçës janë hapura që gati 100 vite dhe ato përfshin periudhën e Kosovës, madje një hyrje është nga ana veriore, nga ana e Serbisë, nga ana e Kopaonikut, sa mendohet që kur Marko Gjurësh është futur legalisht në Kosovë, është futur nga ajo pjesë, domethënë hyrë në Zafell, nga pjesa sërbe dhe ka në aty në komunën e Pëllumb Xhufi, që në këtyre rive, por ato vetëm në financërme janë të shtira, janë vjet të gjata, të përfshin pothuajse gjithë të pjesa veriore. Nuk e di nëse po dëgjojmë tani, se po dëgjoj pak zhurmë. Të dëgjojmë, neve të dëgjojmë mirë. Nuk e di cilin nga mësapirët që nuk po e shoh skenën, përmendi çështjen e Sanxhakut. Mendoj se ai ka kapur tekbin e problemit,
rreth ndarjes së Kosovës. Nëse nuk e di nëse regjia mund të tregojnë këtë librin tim, i cili aktualisht është votuar para 20 viteve dhe është në tregun amerikan tani në Survey for Partitioning of Kosova, që është votuar në qershor të vitit 1999. Unë kam elaboruar këtu përse qëllimi final i serbëve është që të ndajnë Kosovën. Ky synim ka qenë i kahershëm, i para luftës, është tentuar të realizohet çështë luftës dhe pjesa finale, ajo çfarë ka mbetur akoma në dorë Serbisë pas fundit të luftës, është kompromisi që bëjmë me rastin e njohjes të Kosovës. Qëllimi është që duke ndarë Kosovën, domosht të shtytet sa më shumë nga Sanxhaku. Duhet ta kuptoni një gjë, që kjo tani dikush përmendin nga atë pranishmit, që këto komuna me emërtime slav. Në fakt qytete komune me emërtime slav kemi edhe në Shqipëri dhe në jug të Shqipërisë, por kjo nuk thot gjë. Përbërja e Bogukësisë, deri para luftës së dytë botërore në këto pjesë që tani janë me shumicë serbe, ka qenë shumicë shqiptare. Pjesën kur tani ka mbuluar liçeni i Gazivodës, ka qenë prona e Sanxhakut. Më të tjerë kanë qenë pjesë pronat të vëllezërve të Dragaj dhe Berane. Po ashtu, domethënë Deshani i son ka qenë pasuri e gjyshit të Zoti Spahiu, për çfarë popullsie flitet në Sanxhak? Çfarë sipërfaqe ka Sanxhaku dhe çfarë popullsie ka? Ndërprerje duket. 6 komuna, në Sanxhaku ndodhet 6 dhe 6 në Serbi. Territori i Sanxhakut është pak më i vogël se i Kosovës. Dhe aty ka pasur në fakt genocid. Shumica e këtyre e shqiptarëve që kanë përbërë shumicën deri në luftën e dytë botërore, ju mund t'ju tregojmë në foto që kam. Jo, nuk mund të hymë se s'na lejon dhe koha. Po aty në Novi Pazar për shembull ka ekzistuar në gjatë luftës së dytë botërore ka ekzistuar shkolla fillore në Enkrashë, në gjuhën shqipe. Deputetët e Sanxhakut kanë qenë prezente. Ato na ikën tani, s'kemi ç'i bëjmë, po të kapim çat kapim, se po i morën dhe Sanxhakun, mbeti vetëm Principati i Beogradit pastaj. Jo, vetëm dua të tregojmë nga rrjedh ky se ne po diskutojmë arsyet pse po ndodh pse është kjo tendencë për ndarjen e Kosovës. Edhe do doja ta diskutoj nëse më lejon pse është vërë edhe Presheva në Pazar. Kjo nuk është ide që Kosova ka pasur mundësi ta bëjë këtë çështje, por ekziston një interes i Serbisë që duke dhënë pak territor nga Presheva, lugina e Preshevës, të eliminojë çështjen shqiptare në jug të Serbisë. Do thotë që duke dhënë një fshat apo qytetin e Preshevës, pjesa tjetër e gjithë territorit të shpopullohet nga shqiptarët ose mos jenë. Domethënë është një lëvizje strategjike e Serbisë që të shmangit e këtë bashkimin ose një bashkim në perspektivë, le të themi, të Sanxhakut me kryesore. Por unë mendoj që ajo çështje që duhet të diskutohet më tepërmi është cili duhet të jetë qëndrimi i shtetit shqiptar ndaj gjithë këtyre proceseve në Kosovë. Kjo është më e rëndësishme sepse më duhet të kaloj në publicitet, zoti Spahiu. Faleminderit që ishin me neve. Publicitet lidhemi pas pak. Okej, rikthehemi në pjesën e 4. Dua të flas pak siu dhe profesor Xhufi për zajednicën, profesor. Është mina me sahat e Kosovës, apo jo? Po, një marrëveshje pa kuptueshme si u bë me shpejtësi nga drejtuesit e asaj kohe, nga qeveria e asaj kohe, ku ishte edhe PDK-ja, veç LDK-s. Edhe një nga përgjegjësit do të thosha. Ajo është një marrëveshje e cila po ta lexosh, siç e kemi lexuar që në atë kohë, ka vetëm detyrime të palës shqiptare. Asnjë detyrim që është i fiksuar dhe në kartat ndërkombëtare, në konventën europiane, thuhet
që këto popullsit minoritare, gjë e parë, duhet të njohin shtetin ku jetojnë dhe ligjin e shtetit ku jetojnë. As kjo nuk kishte. Aty kishte vetëm detyrim. Përveç se aty kristalizohet krijimi i disa institucioneve që krijojnë realisht një krijojnë një shtetë, një enklava është. Enklava, unë them që enklava u krijua që me Ahtisarin. Këtu është problemi, këtu krijohet një Republika Srpska brenda Kosovës. Enklave madhe. Krijohet me parlament, me qeveri, me kushtetutën e saj dhe me të drejta të cilat lihen të hapur që komuniteti sërb mund t'i kërkojë në të ardhmen edhe të drejta shtesë. Nurellari, absolutisht një detyrim. Është në paketën pretendojnë autonomi qeverisë. Në paketën që po diskutohet? Përdojnë njërë përshëtë? Zajednica, a është në diskutim në këto momente midis Vučić edhe Thaçit, ose a është diskutuar, a është prekur? Së pare njërë, vetë fjalë për asociacionin e komunave me shumicë serbe, të cilat termi zajednica është për këti sajnë të tërbishë në plasë për qipa. Ti dhe qipa pas keni marë përsi për të më regulloni fjallorin. Me gjitha të... Unë më tepër e përdor për veshin e masë, sepse me atë emër, njëfen, gjithësësi, vazhdojt, ishte batut. Dritan, asociacion të komunave me shumicë serbe ka dhe Kroacia. Nuk është do një gjë dramatike me pas një asociacion në vetë vete, përsa kohë nuk ka kompetenca ekzekutive që mund të rivalizojnë shtetin dhe formatin unitar të shtetit Kosovës. Por asociacion është një angazhim që ne kemi marrë që me marrëveshjen e bërë në Bruxelles në 2013, dhe problemi dhe kërcënimi është presioni i Serbisë që këtij asociacioni t'i japi hapësirë ose vlerë dhe peshë ekzekutive, gjë që refuzohet nga qeveria e Kosovës. Ta lëm krahasimin me Kroacinë, se kroatët e kanë hurin me gozhë. Do me thënë nuk... Janë të pak krahasueshëm me gozhë. Polici jonë nuk... Neve kanë filluar po na kërcënojnë policën në Dropull, jo, polici kroat nuk është nga ata që e kërcënon të hyjnë në komunën serbe. Mirë, klasë mirë formalisht. Formalisht, dhe përqindja e serbëve në Kroaci është ngjashme me përqindjen e serbëve në Kosovë, diku te 5%. Por ndalem të inati kroatë është një çik ndryshe nga inati jonë. Sot që flasim, kjo marrëveshje ka shkuar në gjykatë kushtetuese, sepse edhe pjesë e marrëveshjes ishte kjo klauzola që duhet që të ishte në përputhje me kushtetutën e Kosovës, ka shkuar atje, ka marrë vërejtjet e saja dhe është bërë një grup punus për të hartuar një statut të ri, i cili shkon plotësisht në harmoni dhe në përputhje me kushtetutën e Kosovës, që nënkupton që do marrë në konsiderat edhe vërejtjet e dhëna prej gjykatës kushtetuese, duke e mohuar edhe pamundsuar në një efekt ekzekutiv. Pra, asociacioni për sa kohë respekton vendimin e gjykatës kushtetuese dhe kushtetutën e Kosovës, nuk ka asgjë për të kërcënuar, sepse kështu neve i kemi dhënë goxha, po themi, hapësirë pakicës serbe, nëse bën një asociacion në formë organizate qeveritare, Adri, harmonizojnë qëndrime, veprime, por pa patur efekte dhe vlerë ekzekutive, nuk ka asnjë kërcënim për shtetin e Kosovës. Po, ashtu. Profesor Xhufi, mendojmë një sekond që do bëjmë ndryshime territoriale dhe mund të ketë një bashkim të mëvonshëm? Ky është një skenar pasaj. Unë nuk besoj që do jetë në rendin e ditës sot motë ose pas motë. Tjetër gjë është skenar pasaj që mund vinë në mënyrë fare të natyrshme. Jo, se mua më vjen mendja për një gjë, edhe 2 votat të Shqipërisë në BE, bela e madhe janë. Mirë, sigurisht. Shpresoj që aty do arrihet në mënyrë fare të natyrshme. Një pyetje më tepër. Po nuk besoj të jetë pjesë e pakë e marrëveshjes. Më tepër për kulturë se sa për skenar. A është rrezik që nëse miratohet Zajednica dhe pastaj Kosova bashkohet me Shqipërinë, neve i fusim krimbim vetes me këtë modelin e Zajednicës? Se mund të çohen nesër dropullitët e thonë duam edhe neve asociacion komunash, çohen pastaj edhe goranët.
Zajednica është një lëvizje krejtësisht e gabuar dhe në ka një luft të drejtë që ka bërë dhe të vendosja në gjykimin tim, ka qenë lufta për mos lejuar kalimin e kësaj marrëveshje e asociacionit, po e quajmë. Faji i vetë vendosjes është që mund të ishte shumë mirë qeveri dhe po të ishte në qeveri, nuk do kishte ndodhur, por të ishte futur në qeveri. Nuk u fut qeveri. Nuk ishte zbutur. Pa tjetër, do zbitë. Nuk mund bëjmë analogji midis serbëve të Kosovës dhe minoritetit grek në Shqipëri. Sepse së pari në pikpamjen e detyrimeve që rrjedhin nga karta ndërkombëtare për të drejtat e pakisës, Shqipëria është një vend që gjithmonë ka dëshmuar diskriminim pozitiv. Kjo është e vërtetuar, ne lëvdohemi nga gjitha raportet ndërkombëtare. Sa mendem presidentet Greqisë. Presidenti i Greqisë në përgjithësi që kur në periudhën e post-komunizmit, që kur kanë filluar kontaktet Greqisë shtetërore me kategorinë e filo-grekve dhe jo grekve që themi që përkasi minoritet, këto janë çështje që mund të lindin edhe vetë në Francën e sotme dhe janë të hapura. Por ne po flasim për historia e prezencës së minoritetit grek në Shqipëri është kaq që e ndriçuar, kaq që e elaboruar. Jo, se kanë elaboruar. Mendjet e grekëve se kanë kërkojnë himarën. Në Çoraj, në Kurvelesh kanë filluar po ndajnë pensione homogjene. Nuk është. Kjo çështje e pensioneve është një gjë bile tani tingëllon arkaike. Unë jam nga ata që jam shqetësuar më shumë se kam qenë reporter në zonën kufitare të Shqipërisë. Unë vi nga Gjirokastra dhe ju e dini shumë mirë. Kam 22 vjet të jetës time i kam kaluar aty. Nuk e shikoj këtë rrezik fare tani. Madje vini po të hapësh hapësirën online, ka filluar një lloj. Është një video që po bëhet, po e themi, po bëhet hit për një grek që po deklarohet si shqiptar këtu. Po qarkullon. Nuk është e thënë kjo janë histori ballkanike. Unë them për shtetin, për institucionet. Por ajo që unë besoj, unë nuk përfshihem kjo optimist, po e shikoj si një rrjedhë të pashmangshme. Sepse ne po rikthehemi në natyralitetin ton institucional. Në 49-ën u ndërprejnë komunikimet midis njësisë administrative të Republikës së Shqipërisë me njësinë administrative të Kosovës. U mbyllën. Dhe ne rikthehemi kur unë e shoh të mundshme sikundër e kam provuar që tashmë tregun tim të punës e gjej edhe në Tiranë, po e gjej edhe në Prishtinë. Dhe kjo gjë do të ndodhë pashmangshmërisht. Unë shikoj që ka një rrjedhë të mund të jetë si proces i parë federalizimit të hapësirës shqiptare. Dhe kjo është një gjë normale në kuadër të është e pashmangshme. Pa shkuar tek këtë lloj pritshmërish që janë pozitive në interesin tonë kombëtar, do riktheja vëmendjen edhe një herë tek rreziku i diskutimit të ndryshimit të kufirit të Kosovës në tryezë me Serbinë. Presidenti tha që thotë që kjo marrëveshje nuk mund të bëhet nëse s'do ketë pajtimin dhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Në fakt, vëmë re që një nga vendet kryesore të Bashkimit Evropian, Gjermania, është plotësisht kundër dhe qartë kundër kësaj marrëveshje dhe kundër këtyre diskutimeve për të vënë në tryezë ndryshim kufish mes Kosovës dhe Serbisë. Pyetja që bëhet në fakt është si do ta gjej zgjidhjen dhe gjuhën e përbashkët Kosova me Gjermaninë dhe vendet tjera edhe me Britaninë e Madhe, të cilat janë shprehur hapur kundër këtyre bisedimeve të kësaj natyre. Dhe a janë vetëm kufit, çështja e kufive, ajo që mund të diskutohet me serbët, apo janë edhe shumë çështje të tjera që mund të negociohen dhe mund të shkëmbehen si zgjidhje. Pra pse është vënë kryezgjidhja çështja e kufirit kur ndërkohë mes dy vendeve ka problematika të tjera? Pse mos të themi që Serbia ta njohë fillimisht Kosovën dhe të bisedojnë si dy shtete të barabarta. Jam dakord me atë që tha Nurellari. Por pikërisht nuk ndodh. Atëherë në diplomaci në përgjithësi personalisht jam skeptik lidhur me këtë lloj marrëveshje e cila do të prek kufit e Kosovës, por në fakt krijon precedente shumë të mëdha. Jo, më fal, kjo e precedentëve këtu ka një ndryshim esencial, se kufit në Ballkani kanë ndruar konferencat e paqes ndërkombëtare, dakord? Këtu është në marrëveshje dypalqe, është tjetër gjë, mos e harrojmë. Ndërkohë ka ndryshuar kufit, ju e përmendet me Maqedoninë, apo jo që
ka pasur korrektime me malin e zi. Këtë tha dhe Departamenti Shteti, nuk ka çështje që nuk mund të diskutohet dhe me këtë latë kuptohet që edhe korrektimi i kufirit mund të ndodhë, e latë bëhet, por pa ndërhyrje nga jashtë dhe s'ka pse të ketë, po ta bëj ku diun, Bosnia me Republika Srpska është çështje tyre. Ne po themi tani në marrëveshje dypalqe ka rregulla të tjera, jo se ti e bën. Ne me Greqinë kemi bërë marrëveshje që na kanë dëmtuar. Me Greqinë ne jemi dy shtete sovrane. Kosova dhe Serbia nuk njihen mes tyre. Nuk njihen mes tyre si shtete sovrane, pra nuk ndjen të barabartë në tërëzën e bisedimeve. Po ka një marrëdhënie logjike, dhe në qoftë se diskutohet. Serbia, më fal ambasador, nga momenti që Serbia është ulur në bisedë në prezencë të një palje të tretë, do të thotë që e ka pranuar problemin. Jam shumë dakord, por ka një gjë. Serbia ka nënshkruar disa marrëveshje mes tyre dhe ajo që nuk do ta pengojë Kosovën për antarësimin e organizata rajonale ndërkombëtare dhe bëri gjithë të fushat kundër Kosovës për të mos u pranuar në UNESCO, në Interpol e kështu me radhë. Kush janë garancitë? Sepse në momentin që dhe zoti Xhufi di shumë mirë, nga historia të pakët e di që në momentin që fillon bisedimet konkretisht mbi një bazë, mbi një materie, atëherë aty nuk matet se sa shkon minus ti apo sa shkon plus ai tjetri. Në momentin që e vendos çështjen e tryes për të biseduar si kusuritje, si një zgjidhje, Profesor Baçi, sepse është thënë që në fillim që do ketë ndryshime sepse kjo do bëhet për shkak se të marrim njohjen. Ka edhe një diçka. Shiko, Bashkimi Sovjetik nuk e di sa republika ishte, 16 republika, u ndan dhe bisedimet I bën më vonë, bile ju vazhdojnë një 10 vjetë. Se ja rikthyer prapë tash. Marrëveshjet për ndarjen e kufive. Po u thaktu që u thaktu që Jugosllavia u nda. Ishte ndarë ndaj budallëku të Shakashvilit që u thaktu që Jugosllavia u nda me të gjithë të tjerë dhe nuk pati asnjë problem kufitar apo jo, pak a shumë. Vetëm me Kosovën dhe vim në momentin që I kërkohet Kosovës që të japi një pjesë të territorit për të marrë njohjen. Edhe të marrë perceptimi I gabuar dhe ne nuk do ta bëjmë. Më fal, mos e thoni atë, ti jap territor, edhe do marr. Më fal, pse nuk themi ne që edhe do marr, nuk është. Më fal, pse nuk themi ne që kështu tani po jep territor. Po pse nuk e themi ne që Mitrovicën nuk e japim, Ujmanin nuk e japim, Luginën do ta bashkojmë, pra pse si vë këto si kushte? Jo, ne do kërkonim që Trepçën e tha, Ujmanin e tha, Mitrovicën hajde diskutojmë Mitrovicën e Veriut. Ju që e gjykoni Mitrovicën e Veriut me ato realitetin e sotëm të Mitrovicës Veriut. Çfarë e konsideroni ju që do shtrihet na njëherë pushteti I Prishtinës në Mitrovicën e Veriut? E gjykoni? Ne tani jemi realistë. Po jemi realistë, po është bllokuar dhe do ngelet e bekuar. Mund ngrej një pyetje? Unë ngrej një pyetje. Por pse ka një ngut për ta mbyllur këtë marrëveshje? Si e komentoni ju? Pse duhet ne shqiptarët duhet të ngutemi për këtë gjë? Çfarë na detyron? Po për. Ta themu çfarë detyron? Po të zbrazet Presheva. Ty të duket e gjë pa arsye gjë. Ka 2-3 vjet, 5 vjet që Presheva zbrazet. Po pra po, mas 10 vjetësh është problemi, ngutja. Është çështje e Përjashto Medvegjën shqiptarët në luginën e Preshevës, jo vetëm që I kanë ruajtur shtëpitë, por po I ndërtojnë. Po fol me patriotizëm. Zoti Spahiu, ju lutem shumë shkurt, ndërhyrje me realitetin. Zoti, më falni vetëm një sekond. Ju lutem, shumë shkurt. Po nuk ka shumë ka statistikë. Sepse jam në limitat e kohës. Dëgjova në studio që thotë që Prishtina nuk ka kontroll mbi veriun. Në fakt kjo nuk shëndron. Gjyqin e poshtruan autoritetet kosovare në veri të Kosovës. Ata morën në veri të Kosovës dhe sotën në Prishtinë. Do thotë ky është ushtrim autoriteti. Do thotë ndoshta nuk është njësoj, domethënë në Shqipëri Tirana nuk ushtron një autoritet njësoj si në një fshat që është tërësisht shqiptar, si një fshat me një minoritet që është 100 vite, por gjithsesi autoriteti I Kosovës është I shtirë në gjithë të saj.
Prandaj ky është vetëm një spekulim për të arsyetuar tendencën për të bërë ty të kanë sulmuar burgje, të kanë liruar të burgosur nga Mitrovicën Veriore. Ty të kanë vrarë policë ndërkombëtar, ty të kanë sulmuar NATO-n serbët. Tani më fal tani. Mos na e bëj. Unë jetoj që 20 vite në Mitrovicë. Unë shëfis në pjesën veriore jugore. Mirë, pra shko punoti në Mitrovicën Veriore, jetoti. Ajo është. Aty është ambasadori Qeku, që është ambasadori parë nga të gjithë ambasadorët që kanë qenë në Kosovë, jo nga ambasadorët shqiptarë, por nga të gjithë ambasadorët, që i parë që ka shkilur dhe ka pirë në po më ka është ullën e një lekrak në vërit të Mitrovicës. Ka qenë dhe unë vjetë edhe kam ikur si inkognito, i maskuar, sepse këshu më thanë miqtë e mi shqiptarë nga Kosova, që më shoqëruan të duhet të ruajnë. Edhe unë kam përfunduar gabimisht një fshat serbë, po më tha që i ka, nuk do thot gjaja punë. Ka qenë me to rezultare të ambasadës së Shqipërisë, Mirë, ambasadori ka imunitet, ambasadori është ambasador, është president. Zotë Qeku ka qenë ambasador. Por unë them ata që kanë pronat, unë kam parë pronat e shqiptarve, tokat, shtëpit, mi kanë të reguar jakur që nuk guxojnë të shkojnë të shtëpit e tyre. Ti thu ambasadori shkon orë burë, është ka imunitet. Nuk them që nuk ka probleme të tilla. Nuk them që nuk ka probleme të tilla. Por autoritetet, policia e Kosovës... Nese, zoti Spahiu, se po dalim jashtë teme, nuk më intereson fort se si është gjendja e rendit në Mitrovicë. Unë ju falenderoj që ishit sot me mua, sepse më duhet të shkëpus. Ju falenderit shumë për opinionin tuaj. Dua të falenderoj edhe zotin Nurellari që ishte prezent gjatë gjithë kohës me ne, para se ishte impenjime dhe të tjera. Adri, të falenderoj, shpresoj të dëgjojmë një herë të tjera. Tashi dua t'ja fjalën e mbylljes profesor Apollonit, i cili ka qenë më i urti. Nga që s'ma ka dhënë fjalën për në. Jo, fjalën ta kam dhënë, unë e kam me timer aty e mas, po. Beseka, unë nuk e kam zakon të ndërhy tjerëve. Do thëtë, mua më duket pak ne bisedojmë, Pëllumbi bisedojmë si historian të mëmë. Do thëtë, shikon hartën, në ndanë me vija dhe kaqë. Aty dije këtë gjë, që ato galerit ty të fillojnë në Kosovë dhe mund të të mbarojnë në portin në Durrësit, do thot kaq të kalojnë për fundi, edhe atëherë fillojnë ty të dalin problemet tamam, do thot kjo është toka ime, kjo është toka jote, pse u futet ti nuk e di çfarë bëhet në tokë, në këtë gjë. Do bëje një paralele me këtë habis me që nësë thëtë Bashkimit Sovjetik. Do thëtë Bashkimit Sovjetik i la të gjithë republikat të hikin, vetëm Çeçenin, që është një vend malor, që nuk ka asgjë, nuk e la. Pse? Nga posita strategjike, sa aty kalojnë të gjithë tubacionet e këto. Dhe vi edhe një herë kjo që ka thënë Edith Dorhami, që Mitrovica është eska që do të japi flakën barutit. Do thëtë është një pikë krye strategjike. Amerikanët e dinin këtë gjë shumë mirë në ato të kalumet, po tash nuk e din aq mirë. Po pse ja lanë francezëve kur e dinin aq mirë? Francezëve nuk ishte që ja lanë nga ana materiale, ti o themi këtë gjë, dhe gabimi ka qenë se unë kam qenë aty kam marrë pjesë në luftën e Kosovës. Gabimi ka qenë në këtë gjë që këta në vend që të kapnin ato të futesin në Mitrovicë në atë kohë që u larguan të gjithë serbët, ta filluan do thëtë merres me fotelet si i quajnë ato, kush do hypte, kush do zinte vendin aty, dhe me atë ndjekin, që është reale, ndjekin në Romëve, me këtë gjë. UÇK-ja, do më thënë, humbi kohë UÇK-ja për të futur në Mitrovicë. Humbi komplet kohë që të futej atje, do thëtë është faj i jonë. Mund të kishte zënë kur të donte. Nuk është një frenim që përqendruar në zonën malore, ishte në kuptohet. Aty ka vajtë aty dhe i kanë bërë një liris djetë si jemi. Francezët kanë vajtë dhe ka qenë dhe guvernatori ka qenë francez në atë kohë. Po francezët vajtën nga që këtë e kise blerë kjo Jean-Pierre Ancard, si quajnë atë, e quajnë të vetën. Do thot nuk hyn nga interesa strategjike, po hyn nga interesa ekonomike. Ekonomike të thjeshta.
Si, më falë që për fjallën do thot, unë kam qenë ke ajo, kur u bë puna bombardimet Kosovës, kam qenë në të bisedat që u bë. Lamberto Dini, në mënyrë komplet pa pritun, votoj kundër bombardime. Pse? Se e shogje vetë kishte aksionet Telekom Serbis. Serbia. Okej, më duhet... Edhe të gjingoni jonë, ka pasë E ka ti gjingoni në që e di. Aeroporti i Prishtinës u kap nga rusët dhe pjesa e Mitrovicës Veriore u kap nga francezës. Kjo aty e penguan unë që kënë Edhe u vonuan këta nga që u marrën jo e vonuan, ata e zorën nga agenda. UÇK-ja fatkeqësisht u marrën me programet e Ramve. Okej. Më duhet ta ndërpres këtu, vetëm tema të tjera pa u shtjelluar, por koha kjo është. Unë falenderoj miq që kishim nga Kosova, zotin Nexhmedin Spahiu dhe Adri Nurellari, i cili është këshilltar i zotit Kadri Veselit, kryetar i Kuvendit të Kosovës. Falenderoj profesor Xhufin, falenderoj kolegun Qiva, falenderoj ish ambasadorin Çeku dhe profesor Bashën, Pëllumb Bashën. Faleminderit që ishit sot me mua. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Bashkë do shihemi të mërkurën e ardhshme. Natën e mirë.